Këtë ditë moneda europiane popson një zhvlerësim kundrejt lekut, duke bërë që një euro të këmbehet në 120 lek. Ky është niveli më i ulët historik i euros në tregun vendas. Agjentët e tregut valutor thonë se këto kohë kërkesa për euro mbetet në nivele të ulta. Por cilat janë arsyet e nënçmimit të saj? Për ekspertin Arjan Kadareja, leku së fundmi është bërë një monedhë më e favorshme në raport me euron. Diferenca ndërmjet normave të interesit të leku dhe të euros është bërë më e madhe. Euro e ka 0%, leku e ka 1% dhe pra agentët ekonomik janë më të interesuar tashmë të kursej në lek se sa në euros. Një faktori dytë është nisja e sezonit turistik i cili shoqërohet gradualisht me nënçmim të euros. Nëse pritshmëritë janë pozitive për një sezon më të mirë se në të kaluarën, kjo jep një efekt edhe sot, jep një efekt gradual të një efekt në forcimin gradual të lekut ndaj euros. Por një tjetër faktor është ai i rritjes së çmimeve, çka ka frenuar konsumin duke shtyrë shpenzimet jo të domosdoshme në një fazë të dytë. Njerëzit, konsumatorët të shpenzojnë më shumë për karburant dhe kuptohet që mbeten më pak për shpenzime, për më pak para për shpenzuar për gjatë tjera, që edhe ato çmimet e tyre janë rritur. Dhe kjo mund të sjellë një zbeje të konsumit dhe zbeja e konsumit sjell ulje të importeve që përdoren për konsum dhe kjo jep një efekt dobësues të euros, pra më pak euro dalin jashtë në formë importesh për konsum. Tendenca është që leku të vijojë të fitojë terren në raport me euron në vijim, një trend që njihet në sezonin veror. Nga ana tjetër, paniku i konsumatorëve për të krijuar rezerva ushqimore në fillim të vitit nga kriza e çmimeve ka bërë që blerjet jenë më të frenuara së fundmi. Një lek i fortë jep më shumë efekte në zbutjen e presionit të inflacionit që vjen nga importi.